Instituti për Politika Zhvillimore INDEP, i cili në të kaluarën ka monitoruar transparencën e institucioneve komunale në 4 komuna në Kosovë, së fundi ka filluar me projektin e ri i cili parashes gjërimin e veprimtarisë edhe në 4 komuna tjera. Kështu ka njoftuar zyrtari i këtij institucioni Amir Kozmaçi, një herit monitorues i këtij projekti, duke njoftuar se edhe komuna Gjilanit do të jetë njëra nga ato. Sipas tij, qëllimi i këtij projekti është informimi sa më i mirë i qytetarëve në komunat përkatëse në lidhje me transparencën e projekteve investuese zhvillimore. Ne tani kemi nënshkru një memorandum me komunën e Gjilanit për monitorimin e investimeve kapitale në nivel lokal, ku dhe kemi prezentu platformën investometrit të zyrtarët e komunës dhe tani qëllimi projektit është që ti tregoj qytetarëve se ku pëndodhin investimet kapitale në nivel lokal me qëllim që ata të jenë më të informuar lidhe me investimet se ku pëndodhin. Nuk është se çdo herë ata e dinë se ku pëndodhin investimet kapitale. Investometri tash të është në vitin e dytë, në vitin e parë ne kemi filluar me 4 komuna, me komunën e Prishtinës, Drenasit, komunën e Fushkosovës dhe Biliçit, kurse në fazën e dytë jemi zgjeruar edhe me 4 komuna, ku bën pjesë komuna e Gjilanit, Kamenicës, Novëbërtës dhe Graçanicës. Praktika me 4 komunat e paraprake kanë qenë të mira, ku komunat kanë qenë mjaft transparente, na janë përgjigjur në kohë dhe ka qenë një bashkëpunim shumë korrekt. Kozmaçi ka njoftuar po ashtu se platforma e investometrit do të përmbajë të gjitha detajet e një projekti, përfshirë vlerën e tij, emrin, ndarjen e buxhetit, datën e fillimit dhe mbarimit të projektit, vonesat eventuale në implementim e të tjera. Ndërsa duke folur për qëllimin e projektit si të tillë, drejtori i Drejtorisë së Zhvillimit Ekonomik Agim Zuzaku ka bërë të ditura përparësitë dhe efektet pozitive të këtij projekti, duke vlerësuar nënshkrimin e memorandumit me Institutin INDEP mjaft të rëndësishëm veç mas për transparencën e komunës së Gjilanit për projektet kapitale investuese. Në qëllimi këti projekti është monitorimi të gjitha projektet kapitale të cilat janë parapo në bazë të bugjetit Kosovës për vitin 2017 dhe në kuadër të transparencës të cilin vazhdimisht e ka tregu komunë e Gjilanit, edhe kjo projekt është që hynë në kuadër të transparencës e projekte dhe transparencës e komunës në përgjithësi. Përveç transparencës, këtu përpara e kemi dhe buletinin informusi, cili është buletini parë, që përmenda që për me qëllim të transparencës ndaj qytetarëve të komunës e Gjilanit, është një përparësi tjetër ku të gjithë qytetarët e komunës e Gjilanit tani mund t'i shohin, përmes kësaj platformës cilën INDEP-i e ka zhvillu, mund t'i shohin të gjitha projektet se ku kanë arritë, sa për që një realizu, apo pse kanë ngecë. Dhe më thonë, është një monitorusi i komunës Gjilanit, i cili neve në ashtu në dhe ma tepër me punu dhe mos me ngecë projektet për nevoja në dhe shtatë parësyshme. Me nënshkrimin e këtij memorandumi me Institutin INDEP, 8 komunat përkatëse në mesin e të cilave edhe komuna e Gjilanit janë të obliguara kushtimisht të japin të dhënat e përgjithshme të cilat i kanë në dispozicion.